Nëse ju e doni atë, ju do doni t'i bindeni atij pavarësisht çfarë po ndodh. Kjo s'do thotë që do ta bëni gjithmonë, por është dëshira juaj. Numër 2, do doni t'i shërbeni atij. Ju nuk doni që të shpërdoroni jetën tuaj, ta shpërdoroni atë, por doni të bëni diçka që në ndonjë mënyrë t'i shërbeni Zotit. Gjithashtu, ju doni ta shpallni atë. Ju nuk doni që ta mbani për veten tuaj. Doni t'ia tregoni dikujt tjetër. Nuk e kuptoj si dikush mund të mos dojë. Kur ne shkojmë të hamë në restorant, është e vështirë për mua të rri të hamënsoj se kush person është besimtar ose nga janë ata. Por ju gjithmonë mund të thoni, keni një buzëqeshje shumë të bukur ose diçka tjetër. Kështu pa pritur, ju gjendeni në një bisedë dhe mund të filloni të flisni për Jezusin shumë shpejt. Ju doni ta shpallni atë. Pastaj po ashtu, ju do t'i besoni atij. Nëse ju e doni atë, do të besoni tek ai. Ju doni një miqësi me ta. Ju doni të kaloni kohë me ta, të arrini në qetësi, ta dëgjoni atë. Ta lejoni t'ju dojë ai dhe gjithashtu ta doni edhe ju. Ju doni ta adhuroni atë. Dhe ndonjëherë ju mund të këndoni, ndonjëherë duke qëndruar në qetësi dhe duke i folur atij ose duke e dëgjuar atë qetësisht. Ju doni ta adhuroni atë. Doni ta shpallni se ai është perëndia i këtij universi, perëndia sovrani i universit, dhe i vetmi që ju do me një dashuri që është absolutisht e papërshkrueshme. Dhe padyshim, ju doni t'i jepni atij. Nuk mund ta imagjinoj të vish në kish dhe të mos i japësh asgjë perëndis pasi ai ka bërë të gjitha gjërat që sapo unë përmenda.